Шумбаров Дэвид Жида. Nuk e dim se dikush nga ju nuk e dëshirë për të sjellë një këngë, kuptoj që dhe bendi duhet ta di. Ka dikush nga ka të ftuarit? Po, Besi, ti këndon shumë bukur. Ngriu këndon një këngë për ne. Mund të më keni marrë për dhëndra për këngëtarë. Se duhet më ngru zëri për këtë zëmë jasë. Po, me e për me e që e që ka për ngru rëve. Mos e venciklet në këngë. Jonke, suajtë në Cut, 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 okay, cut.